Vazhdohet edhe për një muaj gjendja jashtëzakonshme, presidenti Stevo Pendarovski këshilloi qeverinë që të nisë me lehtësimet pas Pashkëve. Kreu i Kumanovës preket nga koronavirusi, kryeministri Spasovski, zëvendës kryeministri Osmani dhe ministrat Filipçe dhe Ademi në izolim. Rritet ndjeshëm numri të prekurve nga koronavirusi në vend, sot 107 raste të reja, prej të cilëve 44 në Kumanov. Numri të prekurve arriti në 1081. Shëbaja është vendi i parë në botë me mbi 653.000 të prekur dhe mbi 33.400 të vdekur nga COVID-19. Trumpi tha se e kaluan pikun. Përshëndetje, presidenti i shtetit Stevo Pendarovski pas mbledhjes së Këshillit të Sigurisë njoftoi se gjendja e jashtëzakonshme do të vazhdohet edhe për 30 ditë të tjera në vend për shkak të gjendjes me koronavirusin. Në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë nuk morën pjesë kryeministri Oliver Spasovski, zëvendës kryeministri Bujar Osmani dhe ministri i shëndetësisë Venko Filipçe pasi janë në vet izolim. Vazhdoi gjendja jashtëzakonshme edhe për 30 ditë të tjera. Presidenti i shtetit Stevo Pendarovski pas takimit të Këshillit të Sigurisë njoftoi se vendimin e ri për gjendje të re të jashtëzakonshme do ta sjellë sot. Ai tha se formalisht dhe ligjërisht kjo nuk do të jetë vazhdim i gjendjes së jashtëzakonshme që përfundon tani, por sjell vendim të ri për gjendje të re të jashtëzakonshme. Është e qartë se kushtetuta nuk ka parapar situatë të tillë, ku vendi nuk do të punojë dhe nuk do të mund ta vërtetoj vendimin tim të parë për situatë të jashtëzakonshme, në situatë kur deputetët marrin paga, kur asnjë prej tyre nuk ka kërkuar apanazh që vjen pas përfundimit të mandatit. Kjo nënkupton se ata akoma janë me mandat valid, ndërsa kuvendi megjithatë nuk punon. Unë e marë përgjithësi në sjellin e vendimit të tillë, vetëm sepse kemi situatë pa precedent në të cilën është shumë më rëndësishme që t'i ruajmë jetët e njerëzve, se sa të fshihemi pas interpretimeve ligjore. Në bazë të vlerësimeve të bëra, për periudhën që pason, është e qartë se është nevojshme përsëri shpallja e gjendjes së jashtëzakonshme. Vendimin do ta marr në bazë të kompetencave të mia dhe do të zgjas edhe 30 ditë. Presidenti tha se me mbi 85 orë ndalesë vendi ynë është vendi me masat më të ashpra në Europë. Ai shtoi se dëshiron ta inkurajojë qeverinë që pas festave të definojë planin për kthimin në fazat e aktivitetit ekonomik në normale, për shkak se siç tha ai, është e qartë se jo vetëm ne, por edhe bota do duhet të jetojë me virusin për një kohë të gjatë. Gjithçka më shumë se ajo janë kundër produktive. Të njëjtën e mendoj edhe për mbylljen e objekteve biznesore dhe dëshiroj ta inkurajoj qeverinë për kthimin e aktivitetit ekonomik në normalitet, pasi që e tërë bota patjetër duhet të mësoj të jetoj me virusin edhe për një periudhë të gjatë kohore. Ai tha se në Kumanov duhet të implementohet shembulli i Dibrës dhe qendër zhupës. Kreu i komunës Kumanovës Maksim Dimitrievski është infektuar nga koronavirusi. Kryeministri Oliver Spasovski, zëvendës kryeministri Bujar Osmani, ministri i shëndetësisë Venko Filipçe dhe ministri i arsimit Arber Ademi shkojnë në izolim shtëpiak 14 ditor pasi dje kanë pasur takim me kreun e Kumanovës. Po analizohen edhe personat e tjerë që kanë pasur takim me Dimitrievskin. Kryetari i Kumanovës Maksim Dimitrievski ka njoftuar se është infektuar me koronavirus. Lajmin e ka bërë të ditur në profilin e tij në Facebook, ku thot se përveç tij edhe 40 qytetarë të Kumanovës kanë rezultuar pozitiv. Sa po mora rezultatet për personat e rinj pozitiv me COVID-19 në Kumanov, gjithsejt 40 qytetarë të mi të dashur, mes të cilëve dhe unë personalisht. Ju inkurajoj që bashkë dhe të disiplinuar, të vazhdojmë luftën kundër kësaj të keqeje të përbashkët. E di se do ta mposhtim, jam i bindur në këtë, ju lutem që të jemi të përmbajtur, nuk ka vend për panik, kërkojnë nga ju disiplin, respektim të masave dhe rekomandimeve për distancë sociale, ju lutem nga shpirti dhe zemra, ju lutem, respektoni masat, shmanguni kontakteve të afërta, shëndeti është mbi të gjitha, kështu do të fitojmë të gjithë.
Gjatë ditës së djeshme, Dimitrievski dhe shtabi komunal kanë bajtur mbledhje të përbashkët me përfaqësues të shtabit qendror, ku kanë marrë pjesë edhe kryeministri teknik Oliver Spasovski, ministri i shëndetësisë Venko Filipçe, zëvendës kryeministri Bujar Osmani dhe funksionarë të tjerë. Pas lajmit të publikuar nga Dimitrievski, qeveria njoftoi se sot edhe zyrtarisht qeveritarët kanë shkuar në vet izolim derisa të dalin rezultatet e sakta për gjendjen e tyre. Pas informacionit se kryetari Kumanovës Maksim Dimitrievski është pozitiv me COVID-19, i cili dje ka mbajtur mbledhje me shtabin e krizës në Kumanov, e informojmë opinionin se kryeministri Oliver Spasovski, zëvendës kryeministri Bujar Osmani, ministri shëndetësisë Venko Filipçe dhe ministri për arsim Arber Ademi dhe sekretari shtetëror në Ministrinë e Shëndetësisë Vladimir Miloshev, të cilët kanë marrë pjesë në mbledhje, në këtë moment shkojnë në izolim shtëpiak. Në mbledhje në Kumanov të gjithë funksionarët e qeverisë i kanë respektuar protokollet për mbrojtje dhe kanë mbajtur pajisje mbrojtëse. Nga qeveria ka njoftuar se në këto momente po bëhen vlerësime epidemiologjike në Kumanov nga ana e qendrës lokale të shëndetit publik dhe analizohen kontaktet e kryetarit të komunës Dimitrievski. Gjatë ditës do të konstatohet sa dhe cilët persona duhet të qëndrojnë në izolim 14 ditor. Në Shkup nga ana tjetër kanë filluar anketat nga Instituti për Shëndet Publik me të gjithë antarët e qeverisë, të cilët kanë qenë prezente në mbledhje, pas çka do të jepet vlerësim epidemiologjik për rrezikun dhe orientimet për veprimet e mëtejshme. Në komunikat thuhet se qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut ishte e gatshme për të gjithë skenaret, përfshirë edhe situatën e këtill. Puna ekzekutivi do të vazhdoj dhe do të kryhet pa pengesa për mes mjeteve digitale për komunikim dhe mbajtje të mbledhjeve. Edhe në kushtet të izolimit do të vazhdoj komunikimi rregullt dhe koordinimi të gjitha proceseve në shtet dhe menaxhimi me krizën me koronavirusin. Rritet ndjeshëm numri të prekurve nga koronavirusi në vend, sot u shënuan 107 raste të reja, prej të cilve 44 në Kumanov. Numri i përgjithshëm i të prekurve nga koronavirusi arriti në 1081, ndërsa dita sotme shënoi numrin më të madh të infektuarve në vend që nga shfaqja e virusit në fund të shkurtit. Vendi ynë shënon numrin më të madh të rasteve me koronavirus për një ditë që nga regjistrimi i rastit të parë më 27 shkurt të këtij viti. Në 24 orët e fundit janë shtuar 107 raste të reja me COVID-19, duke e quar numrin e të infektuarve në 1081. Ndërkaq Kumanova vazhdon të kryesojë në listën e rasteve me më shumë të infektuar për një ditë. Vetëm sot janë konfirmuar 44 raste të reja, me çka shifra në këtë qytet arrin në 306. Në 24 orët e fundit janë konfirmuar 107 raste me COVID-19 në bazë të qyteteve: Shkup 28, Kumanov 44, Dibër 2, Shtip 1, Prilep 11, Tetov 5, Struk 1, Veles 4, Manastir 6, Kavadar 1, Gostivar 2, Koçani 1, Kërçov 1. Nga Ministria e Shëndetësisë bëjnë të ditur se nga klinika për sëmundje infektive janë lëshuar 5 pacientë, ndërsa sot janë regjistruar edhe 18 pacientë të shëruar, të cilët janë mjekuar në kushte shtëpiake. Mëtej ata bëjnë të ditur se ka ndërruar jetë edhe një 50 vjeçar nga Struga. Në klinikën për sëmundje infektive ka ndërruar jetë një pacient nga rajoni Strugës, i moshës 50 vjeçare, i cili është pranuar në klinikë më 27 mars. Një ditë më pas, për shkak përketësimit të gjendjes, është vendosur në ventilim mekanik. Në klinikën infektive në Shkup janë pranuar 11 pacientë të rinj dhe për momentin të hospitalizuar janë 62. Prej tyre 18 janë me pasqyrë më të rënd klinike dhe 5 janë me ventilim mekanik. Në spitalin të qytetit janë pranuar po ashtu 11 persona të tjerë dhe për momentin aty po mjekohen 38 persona. Në gjendje më të rëndë janë 8 prej tyre, kurse në aparat respirator 6. Në manastir janë hospitalizuar 8 pacient, prej tyre 2 janë me mbështetje me oksigen, kurse në mjekim shtëpiak po ndiqen 8 pacient. Në spitalin e Shtipit po mjekohen 8 pacient, kurse po mbikëqyren 18 persona që janë në mjekim shtëpiak. Në 24 orët e fundit janë bërë gjithsej 660 testime, përmes qendrës për shëndet publik janë bërë 468 teste, përmes fakultetit të veterinarisë 21, përmes Avicenas 22, Biotek 23 dhe Filipi 2 126. Deri tani në vendin ton janë bërë 10.422 testime për COVID-19.
10 antarë të shtabit komunal të krizës në Kumanov janë pozitiv me koronavirus, konfirmoi qendra për shëndet publik në Kumanov. Përveç komandantit të shtabit, Maksim Dimitrievski, 9 antarë të tjerë të shtabit janë pozitiv, në të cilët ka përfaqësues të institucioneve lokale dhe shtetërore. Disa prej tyre tashmë vetë kanë shpërndarë njoftimin në rrjetet sociale se janë pozitiv me koronavirus. Ministria Punëve të Brendshme informoi se në 24 orët e kaluara 56 persona nuk e kanë respektuar ndalesën për lëvizje në nivel tutor shtetit. 36 prej tyre janë arrestuar, ndërsa për të tjerët janë bledhur të dhëna dhe do të vijojnë masa përkatëse. 307 personave u është dhënë vendim për izolim, ndërkohë 188 persona kanë nënshkruar deklarat për vetizolim. Nga ana zyrtarëve policore janë kryer kontrolle te personat që janë në izolim dhe vetizolim dhe nuk është evidentuar asnjë rast i shkeljes, thonë nga Ministria Punëve të Brendshme. Ministra e Mbrojtjes Radmila Shekerinska paralajmëroi se përfaqësuesit e armatës do të jenë në mënyrë shtesë të angazhuar në Shkup, Tetov, Gosivar, Dibër, Strug, Ohër, Strumic, Kumanov, Manastir dhe Prilep. Përfaqësuesit e armatës do të jenë të angazhuar në mënyrë shtesë në disa qytete të vendit. Presim që pjesëmarrja më e madhe e armatës të ndihmojë komunave dhe MPB-s që zbatojnë të gjitha masat për mbrojtje nga COVID-19. Kështu deklaroi ministrja e Mbrojtjes Radmila Shekerinska, duke nënvizuar se me shfrytëzimin e kapaciteteve ushtarake çdo ditë bëhet tentim që të ndihmohet në shpëtimin e jetëve njerëzore. Mund të paralajmëroj se përfaqësuesit e armatës do të jenë në mënyrë shtesë të angazhuar në Shkup, Tetov, Gosivar, Dibër, Strug, Ohër, Strumic, Kumanov, Manastir, Prilep. Ndërsa gjatë ditës së sotme do të bisedojmë konkretisht edhe me përfaqësuesit e komunës Qendër, Veles, Kavadar dhe Rosoman. Presim që prezenca dhe pjesëmarrja e tillë më e madhe të ndihmojë komunave dhe MPB-s që të arrijnë të zbatojnë të gjitha masat për mbrojtje. Shekerinska ka theksuar më tej se mbyllja e qytetit të Kumanovës, ku ka numër të madh të sëmurëve, do të nënkuptonte shpenzim të shumë resurseve dhe nuk do ta zgjidhte problemin. Ajo nënvizoi se instrumenti i vetëm për mbrojtje është mbajtja e distancës sociale dhe fizike në më shumë se 2 metra. I vetmi ilaç dhe instrument të cilin e thonë të gjithë ekspertët është distancimi social dhe fizik në më shumë se 2 metra. Ne mund të mbyllim Kumanovën me dyert të padepërtueshme. Vetëm dilni në për rrugët e qytetit dhe nëse përsëri shihni turma para bankave, marketeve, në park, njerëz që nuk mbrohen në mënyrë shtesë me pajisje, asnjë karantinë nuk mund ju shpëtojë nga sëmundja. Sipas numrit 1 të mbrojtjes, armata për menaxhim të shpërndarjes së koronavirusit dhe krizës në përgjithësi angazhohet në kontrollin dhe sigurimin e kufijve të shtetit, ruajtje të pikave kontrolluese në hyrje dhe dalje të disa qyteteve dhe komunave, sigurim të objekteve vitale, vendosje të spitaleve mobile siç është ajo në spitalin infektiv, përdorim të kapaciteteve ushtarake mjekësore dhe mbështetje për kapacitetet civile shëndetësore. Ndryshe, dje për herë të parë Shekerinska ka përfaqësuar Maqedoninë e Veriut si antare plotë NATO-s në telekonferencën e mbledhjes së ministrave të mbrojtjes të vendeve të aleancës, mbledhje kjo që i është përkushtuar krizës me COVID-19. Qeveria Greqisë ka vazhduar deri më 15 maj 2020 masën për ndalesë të lëvizjeve ajrore, kurorore dhe rrugore me Maqedoninë e Veriut, me çka ndalohet hyrja e shtetasve tanë në territorin grek. Vendimi është marrë si parandalim dhe mbrojtje e shëndetit të qytetarëve grek nga përhapja e koronavirusit. Kjo ndalesë në Greqi nuk vlen për shtetasit grek, qytetarët që kanë leje qëndrimisi dhe për personat që janë me vendbanim në Greqi. Gjithashtu, për jashtim nga kjo ndalesë kanë kamionët që bartin mallra. Në këtë masë të Greqisë janë përfshirë edhe Shqipëria, Italia dhe Spanja. Në nivel global, numri të prekurve nga koronavirusi arriti në rreth 2.129.539 janë shëruar, ndërsa mbi 142.000 kanë vdekur. Shëbaja është vendi i parë në botë me mbi 653.000 të prekur dhe më shumë se 33.400 të vdekur. Presidenti Trump tha se disa vende të botës gënjejnë për numrin e viktimave.
Shtetet e Bashkuara të Amerikës raportuan shifrën më të lartë të viktimave në 24 orët e fundit, 2600 të vdekur dhe mbi 30.000 raste të reja të identifikuara me COVID-19. Por megjithse është vendi i parë në botë me 624.000 të prekur dhe me më shumë se 28.500 të vdekur, presidenti Donald Trump tha se SBA e kaloi pikun e pandemisë dhe se disa shtete mund të dalin nga bllokimi këtë muaj. Në një konferencë për mediat në shtëpinë e Bardh, Trump sqaroi se udhëzimet për rihapjen do t'i bëj publike gjatë ditës. Trump i akuzoi vendet e tjera se po gënjejnë për numrin e vdekjeve të njerëzve nga koronavirusi, ndërsa Shtetet e Bashkuara janë vendi me bilancin më të madh të jetëve të humbura prej këtij virusi në mbar botën. Ai beson dikush vërtet shifrat e disa prej këtyre vendeve? Pyeti Trump në konferencë për shtyp në kopshtin e trëndafilave të shtëpisë së Bardh. Në një mënyrë të veçantë ai përmendi Kinën. Kjo e fundit raportoi 82.295 raste të sëmundjes dhe 3.342 vdekje. Por bilanci i Pekinit është vënë në pikpyetje dhe ai është akuzuar se i ka mbajtur të fshehta për masat e vërteta të pandemisë. Në nivel global, numri të prekurve nga koronavirusi arriti në 2.101.000, 524.000 janë shëruar, ndërsa 136.000 kanë vdekur. Spanja renditet e dyta me 180.800 të prekur nga virusi, më pas vjen Italia dhe Franca me 165.000 e 128.000 të prekur. Ditëve të fundit në Francë është duke u rritur ndjeshëm numri të prekurve dhe i të vdekurve nga koronavirusi. Në Shqipëri numri të prekurve nga koronavirusi ka shkuar në 518. Në seancën e jashtëzakonshme të qeverisë, kryeministri Edi Rama tha se vendi ka kaluar me sukses fazën e parë në luftën me COVID-19, ai theksoi se projeksionet kishin parashikuar 18.000 të vdekur. Natyrisht ne kemi rezultate absolutisht të shkëlqyera në frontin e luftës përsa i përket shëndetit, shëndetësisë, spitaleve, numrit të prekurve që shkojnë në spital, pavarësisht se kemi humbje jetësh dhe çdo jetë është shumë e çmuar, por përsëri në tërsi, kjo situatë kam përshtypjen që lexohet gabimisht nga një pjesë e njerëzve. Autoritetet shëndetësore të Kosovës kanë njoftuar për një vdekje të re në klinikën infektive si pasojë e koronavirusit, duke e quar në 10 numrin e të vdekurve. Numri i përgjithshëm i të infektuarve me koronavirus nga raportimi i fundit i Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike në Kosovë arrin në 423, ndër të cilët 71 janë shëruar dhe 10 kanë vdekur. Kryetarja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen i ka dërguar një kërkesë falje të përzemër të Italisë për lënien në baltë gjatë nisjes së epidemisë së koronavirusit. Po, është e vërtetë që askush nuk ishte me të vërtetë gati për këtë, tha Ursula von der Leyen të njëjtën në mëngjes. Është gjithashtu e vërtetë që shumë nuk ishin atje në kohën kur Italisi duhej një ndihmë që në fillim. Dhe po për këtë është e drejtë që Evropa si e tërë të kërkoj falje, deklaroi von der Leyen. Ndërsa Italia u përpoq të kontrollonte shpërthimin në fillim të marsit, Franca dhe Gjermania vendosën kufizimin e eksportin e maskave të fytyrës përkundër paralajmërimeve nga Komisioni i Bashkimit Evropian se veprimet të tilla mund të minonin përgjigjen kolektive ndaj virusit. Kalojmë me zhvillimet nga rajoni dhe bota, sot shënohen 21 vjet nga eksodi i shqiptarëve të Kosovës. Presidenti Hashim Thaçi shprehet se i kujton me pikëllim të thellë të gjithë viktimat e luftës në Kosovë. Në një postim në Facebook, Thaçi shkruan se kriminalët serb vijojnë të trajtohen si heronjë në Serbi dhe se drejtësia ndërkombëtare po vazhdon të heshtë. Ai nuk ka hezituar të falenderoj edhe të gjithë shqiptarët të cilët hapën dyert të shtëpive të tyre në ditët më të vështira për Kosovën. Mbi 1 milion shqiptar, 21 vjet më parë u dëbuan me forcë nga Kosova. Shteti i Serbisë në mënyrë mizore kreu mbi 400 masakra në Kosovë, mbi 13.000 civilë u vran, nga të cilët rreth 1.300 ishin fëmijë,
si dhe mbi 20.000 gra shqiptare u dhunuan. Sot, kur shënojmë ditën e eksodit shqiptari, kujtojmë me piklim të thellë të gjitha viktimat e luftës në Kosovë. Kriminelët serb, fatkeqësisht, vazhdojnë të jenë të lirë dhe të trajtohen si heronjë në Serbi, kurse drejtësia ndërkombëtare po vazhdon të heshtë duke i amnistuar këta kriminelë. Në ditën e eksodit shqiptar, përderisa kujtojmë të kaluarën tonë të hidhur, kujtojmë edhe mikpritjen shqiptare kudo në rajon, në Shqipëri, në Maqedoni, në Malë të Zi, për të cilën do u jemi përjetësisht mirënjohës. Faleminderit që na i hapët zemrat dhe dyrët e shtëpive tuaja në ditët më të vështira për popullin tonë, ka shkruar Thaçi. Së paku, 9 ushtar afgan janë vrarë mbrëmjen e së mërkurës në një sulm të talebanve mbi postblokun e tyre të kontrollit në provincën Logar në kufi me kryeqytetin e Afganistanit. Zëdhënës i guvernatorit të provincës tha se dhjetra kryengritës taleban organizuan sulmin duke shtuar se sulmi u zbraps dhe u vran dhjetra taleban, por pa fat të keqe dhe për fat të keqe dhe 9 ushtar. Presidenti afgan të mërkurën sërish ju bëri thirrje talibanve për armë pushim mes pandemisë së koronavirusit në vend. Korea e Jugut ka zhvilluar zgjedhje parlamentare në kohë koronavirusi dhe ato i ka fituar presidenti aktual Moon Jae-in. Nga 300 vende në parlament, Partia Demokratike Koreano-Jugore mori 163 mandate. Deri në janar, besueshmëria Moon Jae-in kishte rënë për shkak të rritjes ngadalt ekonomike apo bisedimeve me Korenë e Veriut, por ishte përgjigja shembullore ndaj COVID-19 që ndoshta e çoi dhe drejt kësaj fitoreje. Duke bërë testime masive, Korea e Jugut ka arritur ta izoloj koronavirusin dhe të gjurmoj rastet me COVID-19 në vendin e tyre, duke shënuar deri më sot 229 viktima dhe 10.613 të infektuar, nga të cilët 7.757 që e kanë kaluar dhe janë shëruar nga virusi. Shikoj së ndëruar shimin e edicionin e fundit, deri atëherë në mbeqenje.